Iditus. Mirë ju shkruese farisejnë, hipokrit, sepse ndërtoni varet e profetve dhe stolisni përmendoret e të drejtve. Edhe thoni, po të ishim ne në ditët e etërve tanë, nuk do të ishim pjestar me ata në gjakun e profetve. Kështu pra dëshmoni për veten tuaj se jeni të bitë atyre që vranë profetët. Mbushni edhe ju masën e etërve tuaj. Gjarprinj, pjell në përkash. Si do të ikni nga dënimi i gjehenës? Prandaj, ja unë tek do të dërgoj tek ju profet dhe të ditur dhe shkrues, dhe disa nga ata do t'i vrisni e do t'i kryqëzoni, dhe disa nga ata do t'i rrihni në për sinagogat tuaja, dhe do t'i ndiqni prej qytetit në qytet, që të vi mbi ju çdo gjak i drejt që është derdhur mbi dhe, që nga gjaku i Abelit të drejt, deri në gjakun e Zaharis, të birit të Varahiut, të cilin e vrat në mes të tempullit të altarit. Me të vërtet po ju them juve, të gjitha këto do të vinë mbi këtë brez. Jeruzalem, Jeruzalem, që vret profetët dhe rreh me gur ata që janë dërguar tek ti. Sa herë desha të mbledh bitet tu siç mbledh pula zogjtë e saj nën krah, por nuk deshët. Ja shtëpia juaj tek po ju lihet e shkret. Sepse po ju them juve, nuk do të më shihni pastaj derisa të thoni, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Dëgjuat Ungjilli i ditës sipas Mateut, Kreu 23, vargu 29 deri 39. Komenti Ungjillit. Të dashur më Krishtin dhe miqtë e Ungjillit, sot lexojmë nga Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 23, vargu 29 deri në vargun 39. Dhe përpara se të fillojmë komentin e Ungjillit së bashku, le të themi lutjen përkatëse. Zot njëri dashur, bëj që shkëlqejnë zemrat tona drita kulluar e njohjes së synisate, qel sytë e mendjes sonë për të kuptuar mësimet e tua ungjillore. Jep na dhe frikën e porosive të tua të lumura, që pasi të shtypim të gjitha epshet tërporet, mundim kalojmë një jetë shpirtërore duke menduar, duke bërë gjithë ato që të pëlqejnë. Se ti e ndriçimi i shpirtrave dhe i trupave tanë, o Zoti Krisht, Perëndia ynë, dhe ty ta drejtojmë lavdin bashkë me Atin e panisëm dhe shpirtin e tërshenjtë, të mirë dhe të bërës, tani e për erë e në jetë jetëve. Amin. Vargu 29 thotë: Mirë ju shkruese farisejnë hipokritë, sepse ndërtoni varet e profetëve dhe stolisni përmendoret e të drejtëve. I fundit mirë për ju ishte kundër asaj që ne duhet ta emërojmë homazh nga jashtë, por vrasje nga brenda. Skripët dhe farisejt shtirëshin sikur i nderonin profetët e dhjatës së vjetër, duke i ndërtuar atyre ose riparuar varet e tyre dhe duke vendosur kurorë në përmendoret e tyre. Ata mbanin dhe fjalimet të përmoçme për profetët dhe ata thonin: Nuk do të ishim bërë bashkë me pasarësit tanë në vrasjen e profetëve. Në pamjet parë, duket se ku skripët dhe farisejnë tregonin një përshkrimshmëri për profetët dhe e ndanin veten e tyre nga gabimi i etërve të tyre. Por, çfarë tha Zoti Krisht? Edhe thoni, po të ishim ne në ditët e etërve tanë, nuk do të ishim pjestar me ata në gjakun e profetëve. Por, Zoti Krisht ju tha që ju jeni bitë atyre, jo thjesht bi nga gjaku, po bi nga karakteri. Në radhë parë, ata pranonin se etrit e tyre ishin ata që kishin derdhur gjakun e profetve. Dhe Zoti Krisht, si shtash, e përforcoi fjalën birë, jo thjesht në lidhje gjaku,
po në karakteristikat që kishin ata me etrit e tyre si vrasës të profetëve. Pavarësisht se ata ishin duke bërë veprime të jashtme, pra homazhe të jashtme, duke zbukuruar varet e profetëve, ata ishin duke bërë të njëjtën gjë si etrit e tyre, sepse ishin duke komplotuar për atë që kishin paralajmëruar profetët. Dhe duke treguar një respekt të tillë të jashtëm për profetët, ata po thonin, të vetmi profet që neve duam janë ata që kanë vdekur, pra janë ata që nuk na qortojnë dhe nuk na akuzojnë. Dhe në këtë mënyrë, ata vërtet ishin bit e etrëve të tyre. Dhe vargu më poshtë, vargu 31 thotë, kështu pra dëshmoni për veten tuaj se jeni bit e atyre që vranë profetët. Dhe vargu 32 thotë, mbushni dhe ju masën e etrëve tuaj. Pra, Zoti Jezu Krisht është duke thënë atyre që ju e mbushni masën e etrëve tuaj. Pa tjetër, në qofë se shikojmë në historinë e profetëve, populli i Izraelit i frymëzuar nga skripët, nga farisejnë, nga të parët, nga qeveritarët, ishe ngritur kundër profetëve dhe shumë prej tyre i vranë dhe i përndoqën. Por, ata do të mbushin masën e etrëve tyre, sepse do të vrisnin vetë Zotin Jezu Krisht, atë që si shtam e kishin paralajmëruar profetët dhe ishte përmbushja e të gjithë profecive dhe përmbushja e ligjit. Dhe ky mëkat që do të bënin ata, ishte mëkati më kulmor dhe një të keqe të jashtëzakonshme që kështu ata do të paralajmërinin, pra do vjeshin në vendin e parë, përmbi etrit e tyre që i vranë profetët. Dhe vargu 33 thot, gjarpri pjenë në përkash, si do t'ikni nga dënimi i gjenehes. Zoti Krisht në këtë varg i flet shumë ashpër në fjalë gjëmuese, o gjarpri o pjenë në përkash, si do shpëtoni gjykimit të gjenehes. Pa tjetër që kur i dëgjojmë këto fjalë qortuese të Zotit, ndoshta në lidhje një pyetje. Si ai që është dashuria e flijuar përmend të tilla fjalë qortuese, por të dashur më Krishtin neve nuk duhet gënjehemi, duke thënë që Perëndia është vetëm dashuri. Perëndia është dhe drejtësi. Dhe nëse ne lexojmë si librin e dhjatës së vjetër, ashtu dhe librin e dhjatës së re, Perëndia është një perëndi i drejtësisë që e dënon mëkatin. Por e dënon dhe mëkatarin i cili është i bashkuar me mëkatin dhe nuk do të ndahet prej tij. Prandaj, asnjëherë mos gënjehemi duke rënë prej e frymës mashtruese që Perëndia është vetëm dashuri. Dhe këtu ne mund të spekulojmë me dashurinë e Perëndis, por Perëndia është dhe drejtësi. Një drejtësi pa dashuri është dhunë, por dhe një dashuri pa drejtësi është dobësi. Prandaj, të dy këto atribute gjenden tek personi i Zotit Krisht dhe ato jepen njerëzimit dhe ushtrohen tek njerëzimi në mënyrë të përsosur. Prandaj duhet bëjmë kujdes, sepse këto fjalë që u than skribëve dhe fariseve, e kemi thënë dhe në emisione tjera, nuk janë vetëm për skribët dhe farisejt, po janë për të gjithë ata që ecin në gjurmët e skribëve dhe fariseve. Dhe e vargu 34 dhe vargu 35 thotë, prandaj, ja unë të do dërgoj të kju profet dhe të ditur dhe shkrues, dhe disa nga ata do t'i vrisni e do t'i kryzoni, dhe disa nga ata do t'i rini në për sinagoga tuaja dhe do t'i ndishni për qytetit në qytet. Që të vimbi ju është do gjak i drejt që është derdur mbi dhe që nga gjaku i Abelit të drejt dhe një gjaku në Zarias të birit të Varahiut të cilin e vrat në mes të tempullit e të altarit. Në këto vargje, Zoti Jezu Krisht është duke e thënë këtyre skribëve dhe fariseve, të cilët i ngjanin etrave tyre që vranë profetët, se ata jo vetëm do përndiqnin dhe do vrisnin vetë atë si njeri, por ata do përdiqin të gjithë ata që do dërgonte Perëndia nëpërmjet Isu Krishtit, dhe këtu flet profet, dietar dhe skrib, pra flet për hiret që do të merrin apostujt, dishepujt dhe të gjithë të thirrurit e Zotit, por të gjithë ta pothuajse do të kundështoheshin nga skripët dhe farisejt, dhe nëse lexojmë të veprat e apostujve shikojmë kundështimin që patën antarët e sinedrit për apostujt, duke i fshikulluar ata,
duke i gjykuar ata padrejtisht, duke kërkuar që ata të mos flisnin për Zotin Jezu Krisht, shikojmë përndike që u bën ndaj diakonit të parë Stefan dhe vrasës ti me gur, dhe të gjitha këto çfarë tha Zoti u realizuan. Se Zoti Krisht, duke qenë Perëndi dhe duke parë të gjitha, profetizoi në mënyrë të përsosur atë çfarë do ndodhte me nxënësit e tij, pra me kishën, dhe kjo përndike do të vazhdonte deri në fund ndaj kishës dhe mund të themi se vazhdon akoma dhe sot. Kështu këta udhëheqës, pra skrip dhe farisej hipokrit, do të mbidhin mbi veten e tyre fajin e grumbulluar në gjithë historinë e martirizimit të njerëzve të drejtë, dhe këtu flasim për Abelin e drejtë, i cili u vra nga zilia e vllajt të tij Kaini, por Zoti Krisht na flet edhe për profetin Zaria, i cili u vra në mes të tempullit, dhe këtë kemi te libri i Kronikave, ku na thuhet: atëre fryma e Perëndis erdhi mbi Zakarian, birin e profetit Jojada, që u ngrit përpara popullit dhe tha: kështu thot Perëndia, pse shkeni urdhërimet e Zotit dhe nuk keni mbarësi, meqense keni braktisur Zotin dhe ai do t'ju braktisë. Por ata komplotuan kundër tij dhe me urdhë të mbretit e varan me gur në borën e shtëpisë së Zotit. Dhe e vargu 36 thot: me të vërtetë po e them juve, të gjithë do të vinë mbi këtë brez. Faji së kaluarës do të binte mbi brezin ose atë racë të ebrejve të cilët ishin kundër Krishtit dhe të gjithë atyre që do të dërgonte vetë Zoti Jezu Krisht mbas ngjalljes së tij. Do të dimë të dashur më Krishtin se mëkati sjell mëkat. Kështu që edhe mëkati izraelitëve të cilët ishin ngritur kundër profetëve vazhdonte të sinte mëkat te ky popull i pabesë, por në mënyrë të veçantë ky mëkat do të kulmonte me vrasin që do i bëj Zoti Krisht. Dhe mund themi që është i pakrahasueshëm gjaku i të gjithë martirëve me gjakun e pafajshëm të Zoti Krisht që u derdh nga ligësia e këtyre njerëzve hipokrit dhe mëkatar. Por gjithë kjo e keqe patjetër nuk do mbeti pa ndëshkuar dhe një lumë ndëshkime do derdhi mbi kombin që urreu vet Krishtin, pra Mesian, dhe e kryqëzoi atë. Dhe në qoftë se neve i referohemi historisë, që nga vitet 70 mbas Krishtit, një persekutim i madh i padëgjuar filloi mbi popullin e Izraelit, i cili vazhdoi deri në vitet 1946. Dhe asgjë patjetër nuk ndodh rastësisht, por në një farë mënyrë gjithë ai brez, gjithë ato breza paguan atë çfarë bën kundër Zotit Jezu Krisht, pra që e mohuan dhe e kryqëzuan. Sepse në qose lexojmë në një vend tjetër, të ungjitë përsëri, ata than gjaku i tij rënd mbi ne dhe mbi fëmijët tanë. Por vargu 37 thot: Jeruzalem, Jeruzalem, që vret profetët dhe re me gur ata që janë dërguar te ti. Sa herë desha të mbledh bitë tu si mbledh pula zojt nën krah, po nuk deshet. Por pavarësisht se Zoti Krisht është qortues me drejtësi, natyra e Zotit është një natyrë e dhëmshur. Dhe këtë e shikojmë në këto vargje. Pra, pas kallëzimit të hidhur që ai u bën fariseve, ai lëshon një vajtim therrës mbi qytetin për humbjen e tij. Jeruzalem, Jeruzalem. Dhe këto fjalë janë mbushur me emocion dhe me lot të patreguar. Jeruzalemi vërtet kishte vrarë profetët dhe kishte mbytur me gur lajmëtarët e Perëndisë, e prapë se prapë Zoti e deshi atë. Ai erdhi për t'i mbledhur të gjithë bijtë e tij, ta bijë rebel, por ata nuk deshën. Dhe Zoti na jep një ikon të bukur, ashtu si kloçka mbledh zogjtë e vet nën krah. Por, si shikojmë, izraelitët nuk deshën. Të dashur më Krishtin, duhet të jemi të kujdesshëm, sepse mëkati dhe rebelimi i popullit Izraelit është një mëkat dhe rebelim që mund na preki edhe neve sot. Dhe jo vetëm Zoti ka dhënë vajtim mbi qytetin e Jeruzalemit, i cili vërtet vuajti gjëra të patreguara, por dhe mbi gjitha ato qytete të cilat u shkatruan për shkak të pabesisë dhe rebelimit. Dhe këtu le të kujtojmë edhe rënien e Konstantinopolit dhe shumë qytetërime të tjera, të cilat ranë
për shkak sepse u rebeluan nga dashuria e Perëndis, nga e vërteta e Perëndis, nga ligji dhe morali. Dhe vargu 38 thot, ja shtëpia juaj tek polijet e shkret. Shtëpia juaj polijet e shkret, në radhë parë këtu flitet për tempullin, pra Perëndia do të largohe nga tempulli Izraelit dhe dim që tempulli do të shkatrohet dhe do përdose nga ushtria romake, por flet edhe për vetë qytetin e Jeruzalemit dhe flet edhe për gjithë Izraelin. Hiri do të largohe nga ky popull dhe do jepe një populli tjetër. Dhe vargu 39 thot, sepse po i them, nuk do të më shihni pastaj, derisa thoni i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Ky varg tregon që hiri do të largohe, si shtash, nga populli Izraelit dhe dim historinë e populli Izraelit i cili që nga vite 70 filloi e cejaket e ti në përbot, a ju shkatrua edhe si shtet, por përsëri ky popull u formua dhe është një profeci në i vend tjetër të shkrimit, ku Zoti thot dhe ky popull do shpërbëhet dhe përsëri do të formohet për para fundit, dhe formimi i popullit Izraelit është një shenjë që jemi afër ardhjes së Zotit Krisht, por është dhe ajo që populli i Izraelit nuk do mbetet gjithmonë kundër Krishtit, sepse në kohën e fundit një pjesë, një mbetje populli i Izraelit do të besojë në Zotin Krisht dhe kjo do të jetë koha që Zoti vërtet do të zbresi. Dhe këtë na e thot kjo fjalë e Zotit, nuk do të më shihni pastaj, derisa thoni i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Dhe si na thot dhe apostulli Shën Pavli, si na thot edhe zbulesa, populli i Izraelit në fund do të kthehet, do të besojnë në Zotin Krisht, do të kuptojnë se etrit e tyre kanë gabuar dhe ata do të apohojnë atë si Zot dhe do të athërresin, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Të dashur më Krishtin, neve duhet jemi të vëmendshëm në këto që dëgjojmë, sepse siç kemi thënë dhe tjera, Ungjilli nuk është thjesht një libër historik ose filozofik, është një libër që na drejtohet në çdo kohë, çdo brezi, edhe neve sot. Pra, gabimi i madh i popullit Izraelit, i cili rinte kundër profetëve që dërgoi Zoti në dhjetën e vjetër, kulmoi duke qëndruar kundër edhe vetë Zotit Krisht. Dhe patjetër që gabimi i tyre u shpagua në breza. Do të bëjmë ne kujdes sot, sepse Zoti përsëri vazhdon të dërgoj njerëz të tij dhe duhet jemi të kujdesshëm si individ, po dhe si popull, që mos i kundërvijemi shërbëtorëve të Perëndis, dhe fatkesisht shikojmë që rëndom të kasurme të herpasershme kundër kishës, kundër primatëve të saj, po dhe kundër vetë shenjtorëve. Neve duhet të distancohemi nga këta njerëz të pabes, nga këta njerëz të cilët nuk kanë asnjë princip, pra komandohen nga fryma e djallit me motivin shpiv se diçka do mbeten, dhe duhet të bashkohemi në krahun e Zotit, në krahun e shenjtorëve, në krahun e kishës, që edhe mbi ne mos vinë dëshkimi ashtu siç erdhi mbi ata izraelit, por edhe mbi të gjitha ato kombe dhe qytetërime të cilët u ngritën kundër Zotit, u ngritën kundër shërbëtorëve dhe dërguarve të Zotit, u ngritën dhe vetë kundër kishës. Dëgjuat komentin e Ungjillit.